Në Gjilan sot u përurua shtatorja e heroit Idris Eferi në ceremoninë ku morën pjesë presidenti i Kosovës Thaçi dhe presidenti i Shqipërisë Meta. U vlerësua vepra e Idris Eferit, një nga personalitetet e shquara historike që lidhen me 105 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Mallësisht njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Përfaqësues politik nga Kosova, Shqipëria e Preshjeva u mbledh sot në Gjilan për të zbuluar shtatorin e heroit të shqiptarëve Idris Eferi, një nga personalitetet e shquara historike që lidhet me 105 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Shtatorja u zbulua nga presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Shqipërisë Ilir Meta, të cilët vlerësuan rëndësinë e luftës së para më shumë se 100 viteve për pavarësinë e Shqipërisë. Idris Eferi, i përket plejadës e prizve të mëjtë të kombit tonë, që kaluan e ngjarjet e mëdha historike. Cilësit më të mira të luftetarit, strategut dhe tribunit popullor, i sprovojnë në mbrojtjen më arë në dorë të trojeve shqiptare, në bazë të platformës politike dhe ushtarake të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Jemi në 105 vjetorin e ngritjes së flamurit kombëtar të gjithë shqiptarve dhe ekosisht të pavarësisë së Shqipërisë. Jemi të vendosur që historinë të nderojmë dhe të mbajmë gjallë, e mënyrë të veçantë të nderojmë ata që shkruajtën këtë histori me më të shtrenjtën e tyre, me jetën dhe me gjakun e tyre. Vendosja shtatorës është pjesë e manifestimeve të shumta për nderë të pavarësisë së Shqipërisë, pjesët të cilave sot u bë dhe presidenti Meta që u prit në Gjilan me ceremoni shtetërore. Për gjatë gjithë qyteteve të Kosovës, tash e disa ditë me radhë mbretërojnë ngjyrat kuqeze të flamurit kombëtar shqiptar, të organizuara nga institucionet apo me nisma private, stolisjet në flamur janë të shumta. Dita e pavarësisë së Shqipërisë në Kosovë është këmtuar tradicionalisht si festë e flamurit, që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës 28 nëntori ishte radhitur në mesin e festave përkujtimore, por si jetë kryeministri Ramush Haradinaj e shpallja të festë shtetërore. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Gjilan.